Një tjetër model i këndshëm, i cili vjen shumë fin, elegant, sidomos në tavolinat festive do ishte perfekt sepse ka një vijëzim gold, por punimi i tij inoksit është 18 dhjeta. Skalitur bukur në çdo detaj, pirunat të mprehtë, thika fantastike dhe mund të presë me lehtësi në çdo tavolinë. Ja ku e kemi dhe të përshkruar në pjesën e mbrapme 18 dhjeta e inoksit. Ju mund ta blini sipas dëshirës nga 6 copë secila. Ja ku e kemi dhe lugën e cila vjen e thellë, fantastike, ideale në çdo familje. Nëse dëshironi të porosisni, ju mund t'i gjeni çmimet të afishuara në video sipas modelit. Për porosi më shkruani direkt në TikTok ose në Instagram. Gjithashtu mund të vizitoni dhe dyqanin fizik i cili ndodhet në Tiranë, rruga Tom Plezha, Astir. Ju mirëpres.